Eselamu alikum. Një dit, mësuesi Athiri prindin e një nxënësi që të paraqitet në shkollë dhe të bisedoj rreth ecurisë dhe dilemave për djalin e tij. Ajo kishte shumë vërejtje dhe paknaqësi për nxënësin në fjalë. Me të ardhur, prindi u përshëndetën dhe mësuesja i tha: "Ju kam thirrur për djalin tuaj. Ai ka nevojë për ritalin. E ritalina është një ilaç i cili përdoret për persona të cilët vuajnë nga mungesa e përqendrimit dhe nga hiperaktiviteti." Dhe vazhdon duke thënë: "Ai nuk le dy gurba. I shpërqendron gjithë nxënësit dhe po ashtu vet fare nuk mëson." Prindi e pranoi propozimin që ja sugjeroi mësuesja. Por nxënësi, ai nuk e pranoi. Ai tha: "Jo, nuk do t'i marr hapat, sepse pastaj do të më tallin shokët dhe shoqet e klasës. Pra, nuk do të përdor ilaçe." Mësuesja i tha: "Nëse është kështu, kam një ide. Kur të vijë koha e ilaçit, unë do të dërgoj ty jashtë që të më sjellësh një kafe, dhe pastaj ti do të dalësh jashtë, të më marrësh kafën, të pish ilaçin dhe të vish në klasë të më sjellësh kafen." Dhe që të treu dakorduan që të jetë kështu. Dhe nuk shkoi shumë gjatë. Ritalina kishte dhënë efektin e saj. Pas disa ditësh, mësuesja e thiri prindin e njëjt dhe i tha se djali i tij është përmirësuar dukshëm. Ai është bërë më i qetë, nuk i ngacmon shokët e shoqet e tij dhe në çdo aspekt është përmirësuar. Dhe sigurisht, babai u gëzua jashtëzakonisht shumë për këtë fjalë që dëgjoi nga mësuesja dhe e falenderoi atë për bashkëpunimin. Dhe sapo u kthye në shtëpi, e afroi djalin e tij dhe i tha: "O bir, faleminderit shumë." Dhe e puthi atë në ballë. Dhe i tha: "Sot mësuesja ka folur fjalë të mira për ty dhe më tha që e përmirësuar dukshëm. Zoti të shpërbleft." Ndërkaq djali ju përgjigj: "Gjërat janë krejt ndryshe nga ajo që ju i dini, babi. Nuk është e vërteta as pak ashtu siç ju e dini. E vërteta është që sa herë që mësuesja më nxjerrte jashtë mësimit që t'ja sjell kafen, unë nuk e pija ritalinën. Atë e vendosja në kafen e mësuesës. Dhe ishte mësuesja ajo që kishte nevojë për ilaçe dhe që nga ajo ditë ajo sillet më mirë dhe më shumë dashuri me nxënësit. Shpeshherë, para se t'i fajsojmë të tjerët për sjelljet, duhet shiquar se mos vallë ne jemi ata të cilët duhet të ndryshojmë, të përmirësojmë sjelljet tona."